e pres në studio. Oj, Eda, oj, princesh, oj, Eda, oh, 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 oh. Eda, nishtë ke ardhë? Nishtë e Eda? A je këzu shumë që ke ardhë? Po. Êshtë shumë, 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 shumë? Po, shumë, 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 shumë. Hajde ti ullu këtu, hajde ti këtu shire e vogël. Qysh moj Eda e gjete formën për me ardhë të unë emision? Hë? Që e gjitha formën për me ardhë në mision. Qysh moj Eda, unë e po du me të regu që ka ke bote, a? Hajde regjia ju lutem, vendoseni në led dhe lëshoja një zërin e Edës. Thuj grushtën e me marrë të emisioni, se unë jam shumë e meqme. Kusht tha ty mi shkrujt gjagjit besart? A? Kusht ka dërmi i shkrujt? Kusht tha ty mi shkrujt gjagjit besart të dashuritim se burë nuk e ka mende? A? Thuj që asaj grushtën e me më thirë në emision, a? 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 Eda është mi shumë e fatë, por realisht besorti nuk është rrugë për me ardhë në këtë studio. Por ne kemi ullumtuar për Edën dhe kemi kuptu që Eda është një vajzë shumë e zgjuar, shumë e dashur, ditë të shkruaj, ditë të lexoj, pavarësisht që i ka veç 5 vjetë, e po ashtu... Dinë edhe plus me minus. Dinë edhe plus dhe minus, dinë edhe matematikën. Pse ke pas qef me ardhë të unë emision, hajde të regon tash. Se unë jam shumë e veqe dhe kam qërë në mi ba shumë emisiona. Do thë ti je shumë e meqme, o? Po. Kush ka thonë që ti je shumë e meqme? Unë e di vetë edhe mamit ka tregu. Mamit ka tregu që je e menqur, e? Po. Eda, po pëse të pëlqenë ty me dojnë në televizion? Pëse të pëlqenë me bojë intervista? Se unë jam shumë e meqme edhe intervistat më pëlqenë shumë e shumë e shumë. Aha, por tash, si po të duke ty kjo studio, si po të duke televizione? Shumë e bukur. E ke parë nga televizori? Po. E për cilë shpesh? Cili është fëmiu që ka qenë në këtë studio dhe që të ka pëlqy ty më shumë? Shkon një qikë se o kam 5 vjetë. Edhe ajo i ka pos 5 vjetë, ha? Që e këndon këngën, a vjen ajo ditë unë me artë të shpia, ashtë kjo? Edhe ajo ka qenë ose mire matematikës. E di? Eda, ti i ki veç 5 vjeta, po jo? Po. Do të flasim, si shoqen me shoqen, a? Po. Si, që ka të pëlqen ty më shumë? Që ka të pëlqen më shumë? Se unë thashtu të pëlqen edhe me qenë modele, dhe kje shumë pasionet të tjera, po ashtu? Unë e di, me bërë gjithë shka edhe unë jam edhe balerin, edhe jam modele, jam gjithë, unë jam veç balerin edhe modele. Po tash atë pëlqen më shumë baleti, apo me qenë modele? Baleti. Pse të përqen baleti? Se i baj shumë stilat e mirë, edhe kam një stil sa më përqen më shumë, edhe gjumi. A të baj? Po, hajde bëne, sigurisht bëne. Po, pëse sukseve ka kamerat? Ke? Ka ka kamerat? Wow, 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 wow. O, moj Eda, ku e ke mësu ti këtë stil? Gjumi u quajt, ha? Stili gjumi. Po. Kur e ke mësu ti këtë stil? Më ka mësu, mësu shë gëndë, më ka mësu. E, a më mësu në dhe mu pasaj? Po. Këtë stilin e njejt, ha? Po. A ka marrë shumë kohë për me mësu stilin? Jo ka shumë. Sa ke bo prova ti për me ushtu? Vesh... Vesh një dit kam nejt, edhe i kur kam shku të shpi, i më thënë, mami da mëj me bastirin e gjumit. Dhe mami ka thënë po, sigurisht? Po. A u befasu? Po. Ka thënë, për mire ki bë. Edhe unë për thënë, se që shumë bukur e bëre. Unë e kam pa që ti zakonisht i pëlqen me i kap flokët kështu si që kisët në emision. Se të pëlqen kësë stili flokëve?
Se, që ishi shumë stil i bukur i flokve dhe për që ta më përqen. E ta ti vishë shumë bukur po ashto? Ke dëshirë shumë me u duk bukur? Po shtu zgjedh roba që i vish? Mami edhe une. Po tash, a më shumë ti a mami? Të dyat. A keni mërës marveshje ju me të dyja njëra me tjetërën? Jo po du këtë, jo po du atë. Jo po du këtë, jo po du atë. Jo, unë e ndëgjej mamin tam. Dë thët mami, kur thët vishë këtë, ti e vishë? Po, në thët, në thët, se thët, unë e shkojnë diqanë dhe ja lipi një bomban me marrë me vetë. A jo thët ju, unë e i thamë okej, e tari e lojtë e veri vetë kërë e ku marrë. Dë thët ti nuk mërzitesh as pak? Hiqë, se unë e ndëgjej mamin tam. O, sa bukur, dhe thët kjo është një mesaj shumë i mirë për gjithë fëmijët që duhet me ndëgju mamin. Po. Kush është shoqja jote më e mirë? Shoqja jeme më e mirë është... Apo ke më shumë shoqja? Klea. Klea, a? Që sa vjetë e ke Kleon shoqja? A 6 vjetë. Klea është një vetë më e madhe si ti, a? Po. Jeni moti shoqja me njëra tjetërën? Jo. Dhe thët tash të vunë jeni bërë shoqja, a? Ka pisetën ma shumë e Kleja. Kjo është sekreta? Nuk i tregoni mamit? E shi kira thonë. Mujna me shku, ajo ka thonë me mamu i me shku me Edën të lojë të galaksia. E unë e ku thonë me shku me Klejën të galaksia. Po, atër nuk është sekret, ju i paske të tregu drejt. Po, e nga thonë, mujna me shku bashk. E ju nuk keni qenë bashk me njëra tjetër në atje, dhe? Po, e shi kina tregu se e kina tregu se e kina thonë sekret. Ju keni thonë sekret kësoj, po sekretet tjera, a kime? Veç për pavarësi keni shku atje të lotrat, ha? Tjera sekrete nuk e. Gjithë shka i të rëgonë mamet. Jo, të se... Gjithë, veç me babin të... Kër shka i të në shku, i dhamë të sekrete babin të... Do të ti veç me babin flet, ha? Po shka i të rëgonë babit më shumë? I të rëgoj... Kër... Ti bëj kur... Rinë është me madhe... Hajte afroho pak të unë, hajte afroho këtu. Hajte të rëgonë mes. Hajte të rekom edhe mu, që ka i të rekom babit sekret? I tha, babit tem, kur i tham, a mëj, kur të rinë është të të njëtë vjetë, me ma bliti një sëpë. Një që ka me të bli? Një sëpë. E tani, po, kur vlej, vëshilë jashtë, po e ko tira në të. Të dhe ti ke kërku kur të rritesh, kur ti bësh 17 vjetë me të bli një zëpë. Atë kam premdu babit që ka me të bli zëpën. Po, se qëtë më premduj. Të dhe, a i realizojnë premtimet? Po ti pëse nuk ja kërkon edhe mamit zogun? Se si thua edhe mamit blima një zog, veç babit? Se mami ju konë vjetë më punë, ku jam konë në ndra vjetë, e ta shti së shma. Nuk është mam punë mami, a? Po, se ta shti më njëm para shkullur. Mami duhet më kujdes për ty, a? Po, se në qyrëthe, se në qyrëthe, unë jam pas gjatë, nuk vish 4 vjetë, se 3 vjetë e janë qyrëthe. Do të thëtë 4 vjetë nuk janë në qerdhe. A pishë sa shumë sakrifikon mami për fëmijën e soj? Do të thëtë mami e kalon punën veç më u kujdes për ty. Edhe për vlajnëta. Po e apo jash për dlenë ti mamit që po kujdeset për ty? Duke u bërë vajzë zgjuar, duke u bërë vajzë mirë, duke u siel mirë në shkollë, duke mësuar shumë. Cilat janë sekretet tjera që i vletë me babin? Do janë babin thëtë. Të të vlaj nuk bën mi prik në gjyrat. Ti ka bli në gjyrat e ujit, por vlaj nuk bën se pli. A ka me ti bli, do të të nuk ti ka bli ende. A, do të të ka me ti bli në gjyrat, a? Kur keni mi bli në gjyrat? Kur ti bëjt qashin. E pse nuk duhet mi prik vlaj në gjyrat? Se e mërë në gjyrat e ja hapë ka po.
E për lynë, e shkallavit muren, edhe sigurisht bën shere, pastaj nuk është në regull prej mamit me bën shere të tila, por Eda, tash ti më tregove që ke sekrete, por me shocet tjera, a ke sekrete të tjera, a jo? Jo. Nuk ke sekrete të tjera, kusht ka mësu ti matematik? Edhe kusht ka mësu me e lexu? Jam, disa e kam su vet, edhe disa me kam su mami. Disa ti kam su mami, apo pse po të pëlqen matematika ty, Mojeda? Se, unë pëse i shumë, edhe matematika është shumë e mirë, edhe më pëlqen shumë. Okej, okay, është Lënda e jote e preferu me matematika, apo ka edhe të tjera që po të pëlqen? Është me lodzu, edhe me ba matematika. Po derin, cilën shkronja, cilat shkronja i kem su derit ash? Derin, për, po... Dhe jo, derin që, që shto, po ole ti di derin zhë. Ti din derin zhë, të gjitha i kem sua. Po. Apo ma tregon alfabetin? Po. Hajde. A, B, C, Q, D, V, E, E, F, G, G, H, I, E, K, L, L, M, N, N, O, P, Q, R, R, S, Sh, T, Th, U, V, Z, G, I, Z, Z. Bravo, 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 Eda. A e din të që shumica i ngatrojnë këto shkronjat e fundit të alfabetit? Dhe ti nuk i ngatrove fare. Unë i kam shkruajtur këtu disa fjali të cilat, sigurisht, nëse dëshiron, mund t'i lezojmë, a? Për të parë nëse ti din me e lezu. Hajde, si është fjalia e parë? Unë jam një vajzë e mirë dhe e zgjuar. Bravo! E dua shumë nënë dhe babin. Kosova është një vend i bukur. Unë zot jam në emision të Adelina, kur të rritem do të bëhem një vajzë shumë e suksesme. Bravo, Eda! Do të t'i ke veç 5 vjetë dhe je ka që zgjuar. Din me i ledzu fjalit të cilat unë i kam shkruar për ty. Hajde, i kam edhe disa numra këtu me më tregu se sa është numri dhe sa është tjetre. Qëfar kemi aty me Dina? Qka janë këtu? Wow! Qka janë këtu, Eda? Janë blu shumë në rrës. Dhe? Dhe... Ngjyrat e ujit! Ngjyrat e ujit! A u gëzove? Po. A u gëzove shumë? Po. Dhe të ti kam blerë ngjyrat e ujit, ë? Po. Qëfar befasi e bukur, moj Eda? Ë? Po. A shkojmë, ti shojmë disa numra, pasaj, kur përfundon emisioni, merresh me ngjyrat. Okay. Cili numër është ky i pari? 2325. Bravo, ndërsa i dyte? 5637. Wow, i da i treti? 1999. E tjetëri? 7889. Dhe tjetëri? 8654. Super! Dhe thët, Eda i ka ditë të gjithë numrat që ne i kemi vendosë. Eda, i kemi e këtut edhe disa numrat të tjerë për t'i shkruajtur. Unë. Hajde këtu me shkrujt, Eda. Goto, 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 goto. Nuk po të shohim fare, Eda. Hajde, vazhdo. Po.
Deri tash jemi shumë mirë. Po. 4 plus 3. 4 plus 3 bajnë... 4 plus 3, 4 plus 3, 4 plus 3. I kemi 4. Edhe 3. Po. Sa? 1. Bravo, Ida. 3 plus 3. 7 plus 3. Nënt plus një. Dy plus gjasht. Uj, Eda, po ti qenke fantastike. Të gjitha i ke mirë. Po. A? Po, mere arushin të ndë këto edhe e ja ullu. Por mësuesja, a befasuhet kur të shre që ti je kaq njohë se e mire matematikës? Po. Pa vazhdisht që i ke veç 5 vjetë? Po. Tash, qka është kjo arush që i ke në dorë? Është arush, si kur qenë edhe shumë i bugër. E mbon gjithë 5 vjetës? Po, gjithë. Qështë e ko emrin? Hala që e kom lanë një emrë. Qëfar emri i pja? A jalojmë sot emri në studio? Po. Qëfar emri mi jalojmë? Qeni jam e ko emri në Maxi? A ja vendosim edhe qeni tënde emri në Maxi? Okej. A e quj Maxi? Po. Prej sot është Maxi? Maxi. Okej, Maxi Junior. Maxi Junior. Se Maxi është Maxi qeni e më shumë i madhë. Ndërsa këtë duke qenë se është i vogël, po e quaj Maxi Junior, okej? Okej. Eda, ta shtë ti të regom... Qëka dëshiron me u bo kur të rritësh, kur të bëhesh e madhe? Kam që me u bo gjinekologe. E pse ke qef me u bo gjinekologe? Se... Unë kam qef shumë bo gjinekologe, se unë nëse e shon në qik 7 zonë, unë e vish edhe ajo s'ka ven ku mu ullë, unë e vish qona dhe ja lejeroj venin. Po ti këtë gjë mund të bësh edhe pa u bërë gjinekologe, më ide, Eda. E di. E qëfar do të bësh nëse bësh gjinekologe? Qa do bëna kur do bëna... E pëse po të pëlqen me qenë gjinekologe? Ka ndo një histori të veçan në këtë mes? Po. Cile është ajo? Êshtë se une... Kam qef shumë ato gruat 7 zonë mi rujtë. Aha. Qka kam dëgju që kur mami ka qenë 7 zonë me vlajnë e vogël, ti ke shku gjithmonë me mami në kontrole. Ashtë të vërtit? Po. Ajë, të regom që shke shku me mamin? Një ditë, unë jam ka shumë e vogël, jam ka vish 3 vjetë, jo, jam ka vish 4 vjetë, e tani kam shku, të rigishti që ki qëtë gisht kam shku edhe kam shku me hek gjakin. Dhe gishti. Se që ka ndodh me gishtin? Se nuk e di që ka ndodh, po vish kja shku. Se di valoj, vish ka dal gjaku. Unë thashtë që ty të pëlqenë moda, të pëlqenë me u duk bukur, për i shojme dhe fotografit këto. Prej kur ka fillu me të pëlqenë moda ty? Prej kur? Po. Sa ke qene vogël kur ke fillu me realizu fotografi, me të pëlqenë moda? 4 vjetë. Veç 4 vjetë, po pëse t'ka pëlqenë ty me bu foto, ka që shumë? Se shumë foto dhe buka i këmë bërë dhe më pëlqenë shumë foto. Aha. Dhe ke qaf me vazhdu me bu foto, apo? Po, hala. Unë, me sa kam kuptu, mami është nga Shqipëria, ndërsa babi nga Kosova. Po. Me qenë më shumë Shqipëria, po Kosova? Të djatë. Pak më shumë? Të djatë. Po ku ke qef me kalu më shumë kohë? Në Kosova për në Shqipëri? Kur është vera, unë mu më bëllqenë Shqipëria, se më i me shku në deti. E tani, kur është dimër, unë e rrinë Kosovë edhe se kërën shumë borë. Vetë pëlqenë borë, a? Por Eda, kur jemi të mami dhe të babi,
e fin më shumë ty, mami apo babi? Ha? Babi. Pse babi? Pse më përqen më shumë. Përqen më shumë. Hajde pse. Hajde pse. Se kreqika të pëtojnë babin dhe kreqika të janë që kërën që të babin. Do thot kreqika të dojnë babin dhe kreqika të janë. E pse ty pse qika të dojnë babin si pas të jam më shumë? Babin e du shumë edhe mamin e du. Po, sigurisht edhe mamin e dën shumë, pa diskutim edhe mamin edhe babin, të gjithi duan prindrit shumë. Po. Por, pak më shumë. Mm-hmm, se babi ta bën qefin më shumë, ha? Po. Do thot ti ke shumë kërkesa dhe babi ti realizon të gjitha kërkesat, ha? Mm-hmm. Por, a zeja ndo njëherë këta të du? Urva? A zeja ndo njëherë ata të du? Jo, kur. Se prindrit e mi janë të mirë? Po sigurisht që janë të mirë, dhe prindrit që zi janë ndonjëherë me njëri tjetëri nuk janë të prindër të këqij. Po mami e babi kur nuk zi janë, kur? Kush bëhet nervoz më shumë? Asnjëni. Heq asnjëni asnjëherë, a? Po, kur. Heq. Kur. Por, Eda, nuk ka të keqe asnjëherë dhe nëse bëhen ndonjëherë nervoz prindrit? Jo, kur shumë. Po shumë bukur atëherë. Mm-hmm. Do thot, ata dy nuk zihen as njëherë me njëri tjetrit. Po. Se mami më tregoj që ata të dy zihen do njëherë. Ka njëherë vesh zihen. Se nuk shpesh nuk zihen. Se ata janë prindrit më mirë. Ata janë prindrit më të mirë në botë, si kur të gjithë prindrit e tjerë. Po. Ta shtje është raportit me vlajnë. Me vlajnë e vogël. Po. Si e ke raportin? Po të dëgjon ai? Shumë mirë. Po të dëgjon ty vllai? Ka pak. Ë? Ka pak. Në çka po ta prish shefin më shumë? E pikujna? Ty vllai, çka po ta prish shefin? Krej lutra po mi merr. Lutrat e vita se i shtib lis është i marr kor. E pse po ti merr lutrat? Se po i pëlqejnë lutrat e tua ti të voglet. Se lutrat e mia unë i bli shumë të bukura dhe kam një lutër se është një qen i vogël, qiko që kjo, edhe është një qike ma dhe Barbie, ja kum në nëmri. Po pëse nuk pja zjedhe dhe vlajit lodrat e bukra që mës me ti marë pas taj lodrat tua? Valla, jam të jasë gjithë, krej bukra, po ape mu. Ape tua të pridana, po meri ti lodrat e ti luj ndo një dit me to, e aj pas taj këtheje të klodrat e veta. Edhe unë jam të lujt, është. Po, aji është ati spianim, po lune i lodrat e mija. Vesh me lodrat e tua, a? Po. O, sa keqe, Eda, po kështu jam vlezrit e vegjel, duhet ja u bëjmë qefi ndo njerë. Unë kam dëgju që ty të pëlqen shumë edhe muzika dhe valzime. Po, a mundën të kujta të këndoj? Po, sigurisht të këndosh. Kush është kënga jote e preferume? Qingji vogël. Qingji vogël. Ndërsa, me qëfar këngët pëlqen dhe me valzu? Qingji vogël, a me qingjin e vogël. Hajde këndoje qingjin e vogël. Florenta, këndojmë qingjin e vogël? Mirësht. Qingji vogël, zemër ndush, bebe, ba. Pse më shikon ashtu trishtush, be, be, be. Eja, eja, bashkë në are, tring, tring, tring. Unë dhe dhlule ti habare, tring, tring, tring. Ashtu trishtush, be, be, be. Eja, eja, bashkë në are, tring, tring, tring. Unë dhe dhlule ti havare, tring, tring, tring. Bravo, Eda, bravo, bravo, bravo. Eja, eja këtu, bëhu sa unë e madhe. Eja, hyp, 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 të nalt. Hyp, të nalt, hajde. Ta provësh edhe prezantimin, okej? Ha? Okej. Deri që atje nalt po hypa? Hajde, qunë kom. Hajde, hajde, hajde. Qunë kom. Opa.
Wow, Eda e madhe son. Ai përshëndesim, ai falendrojmë njerë Florentin që këndoj bashkë me ty? Po. Florent, falenderit shumë. Falenderit që nësot të që në studio. Ndërsa kujdes të mos rëzohesh, ti falendrojmë të gjithë shikuesit që na kanë ndjekur. Bohu Adelina për pak, hë? Bohu si unë. Qysh me mund miru pafshim? Miru pafshim. Faleminderit shumë që na një keni ndjekur. Ne takohemi bashkë nesër prej orës 16. Okej. Tung, tung. Tung, tung. Miru pafshim. Miru pafshim.